Informohuni me Zhurma TV, bëni subscribe për më shumë video. Hati më e lumtur se kurrë, bën publike lidhjen e re të dashurisë me fituesin e reality show-t. Asgjë nuk i shpëton syrit të mprehtë të ndjekësve në rrjetet sociale, sidomos kur bëhet fjala për personazhet më të komentuar të momentit. Pas ndarjes së bujshme nga Jashari, duket se jeta sentimentale e Hatit është sërish në qendër të vëmendjes, këtë herë krah fituesit të fermës Dionis Biba. Hati dhe Dionisi janë bërë kryefjala e portaleve këtë fundjavë për shkak të disa fotove dhe videove që po bëjnë xhiron e rrjetit. Gjithçka nisi kur Hati, e cila gjithmonë di si të tërheqë vëmendjen, publikoi një video unboxing të markës Cartier, e veshur plot elegancë mbi një varkë luksoze në një liqen në Itali. Vetëm 24 orë më vonë, në profilin e Dionisit u shfaqën pamje nga i njëjti liqen me një sfond thuajse identik vilash historike. Kujtojmë që Hati ka qenë një nga emrat më të lakuar gjatë vitit të kaluar pas ndarjes nga ish-partneri Jashari, një figurë sa e famshme aq edhe misterioze për publikun.